Nën kryetari i lëvizjes Besa, i cili një herit ishte edhe kryetari i këshillit të blokadave kundër hudhjes së mbeturinave në termocentralin e Oslomes, në një intervistë për TV Uskana, tregon arsyen e cila ka detyruar që të dalin dhe të bllokojnë rrugën dhe të pamundësojnë hudhjen e mbeturinave, duke u shprehur se pas marrëveshjes fallso për hudhjen e mbeturinave në termocentralin e Oslomes, e cila është nënshkruar midis kryetareve të bashkësive lokale dhe kryetarit të komunës Fatmir Dehari. Si të shprehet, Limani e quaj marveshje falso për arsye se bashkësit vendore me ndryshimin e ligjit për vetadministrimit lokal janë inekzistente dhe të njëjtit kanë qenë të manipuluar. Ne u detyruam të dalim dhe të blokojmë rrugën për të mbrojtur qytetarët nga dëmi i cili shkaktoheshte atyre nga hudhja e mbeturinave nga komuna e Kërçovës në atë lokalitet dhe si rezultat i këtyre blokadave, pas 10 ditësh u sollën vendimi që në atë vend të mos hudhen mbeturinat. Në momentin që bashkësit vendore ulën dhe u manipuluan nga kryetari i komunës, se këtu është me për të arritur një lloj marrëveshje në Thojza për deponimin e mbeturinave për një periudhë me afat të caktuar në vendin e njohur tani më zero, është termocentrali të Oslomes, dhe kur ata bën një marrëveshje që edhe për një periudhë afati kohor për 15 ditë të gjuhen mbeturinat në termocentralin e Oslomes, dhe këtë çështë më e keqja e bën mbi bazën e një letre të nënshkruar, marrëveshje të nënshkruar, të cilën u e quaj marrëveshje falso, ngase nga momenti i ndryshimit të ligjit për vetë administrim lokal, bashkësitë vendore janë inekzistente dhe në të njëjtën kohë vulla e tyre, nëse përdoret diku, bën vepër dhe vepër penale dhe për atë duhet ndiqsh. Për t'i dalë ndim asaj pjesët të populatës, po edhe populatës kërçovës në përgjithësi, nëse ai nuk është problem i cili do të sillë të keqen vetëm asaj krahine të cilën ne e quajmë rrethe, por mbarë Kërçovës, atë ne kemi bërë një takim dhe vendimin e kemi sjellur që të mbledhim 21 nënshkrime, sepse ligji atë kërkon 21 nënshkrime për bërë blokadën e rrugëve, dhe më pastaj ligji në të njëjtën kohë të mundëson që ajo blokadë për 23 orë të mbahet, rruga ose pika cilën e ke preferuar për të blokuar 23 orë, dhe një orë kanë drejt lëvizje të lirë qytetarët. Por ne nuk shkuam deri në ekstrem, qytetarët kanë patur lëvizje të lirë, ndërkohë që kanë qenë në atë periudhë të parapenguara vetëm mjetet transportuese të termocentralit të Oslomes. Nga se ato kanë qenë parit ato që është dashur të reagojnë dhe mos lejojnë organet e ndërmarrjes komunale të gjuajnë mbeturinë atje. Do të thotë si një lloj refleksi dhe ndëshkimi për termocentralin, në mënyrë që ato në mënyrë urgjente dhe sa më shpejt bëjnë një lloj vendimi kundër të deponimit të mbetjeve në xerorën në Oslome. Ne kemi qëndruar aty më tepër se 10 ditë dhe në fund arritëm marrëveshjen që organet e lemit të sillin një vendim kundër gjuajtjes së mbeturinave atje, dhe ky është i sillur nga 18 i 5 viti 2022, do të thot për krah edhe një vendim tjetër kemi patur. Kështu që unë edhe atëherë, edhe sot, edhe në vazhdimësi do të jem kategorit që ajo pjesë e vendit të shëndrohet në një deponi rajonale, nga se është e keqe jo vetëm e pjesës rrethëve, po e keqe e gjithë kësaj pjesës që ne e quajmë Kërçovë më rrethin. Vendi ku filloi të hudheshin mbeturinat edhe pas përfundimit të blokadave ne vazhduam që të mbikëqyrim me ekipet tona, arsye që siç shprehet Limani, që nuk u ka besuar që ato do e respektojnë vendimin për mos hudhjen e mbeturinave dhe se ato do të vazhdojnë të hudhin mbeturina fshehurazi. I paralajmruam të mos gjuajnë, po ata vazhduan dhe një kamion i maskuar u kap në ekipet tona,
duke dërguar mbeturina përsëri në vendin ku ishte sjell vendim që të mos hudhen aty. Do të them edhe këtë. Hajdutit kush e di çfarë kushte ti krijojsh e prap hajdut të përfundoj. Sa është mësuar të pranojnë në atë mënyrë. Dhe unë jo rastësisht ekipet mobile janë përditshme në për qytet dhe ndjekin edhe këtë edhe shumë proceset tjera të cilat janë në kundërshtim me edhe premtimet që i kanë bërë këta, po edhe në kundërshtim me premtimet që kemi bërë ne si individ në radhë parë, pastaj edhe si grup, si kandidaturë pa mbaruar. Në momentin që më kanë dhënë informacione se po kanë filluar sërish të gjojnë mbetorina duke i maskuar ato në deponin që kanë të transferit këtu të ndërmarrje komunale, atëherë kam dalë. Atje i kam lanë njërë të ndërkohen, shkolla i kam paralelu, kam të ndalëni se do të agjohi ose në rrugë ose për para komunës, nuk më dëgjohen për të pjesë edhe do dhe erë që do dhe anti, dhe nuk është se sot nuk gjuhen, ilegalisht prap gjuhen ato, unë do të them një informacion këtu, jam në fazën e ngritjes e një procedure akt padi kundër komunës, kundër ndërmarrjes komunale dhe kundër termocentralit të Ostomes, stafit drejtues termocentralit të Ostomes. Këto pse gjuhen, ndërkohë që stafi i termocentralit të Ostomes pse nuk aktivizon rojet për të mbrojtur teritorin e cila është të pronësi të saj. Në lidhje me postimin nga ana e Limanit, në rrjetet sociale se është thirrur në polici dhe cila ka qenë arsyeja e kësaj thirrje, Limani tregon. Në polici janë thirrur jo vetëm unë, shumë aktivist cilët kanë qenë përfshirë aty. Unë jam thirrur edhe për punën e gjuajtjes mbeturinave në midis rrugës, në shenjë protesti, po edhe si rezultat të një akt padije që e kështë bërë drejtori i ndërmarjes komunale Zenele, në cilën ishte prononcuar të inspektori kujdestar se unë jam kanosur me likuidim, të punu se ruat në atë atyre. Janë masat cilat përpichen ato të shfrydzojnë të kujtuar se jam i lojt të tyre dhe mendojnë se me këta veprime do të nëzprapsin nga qëllimim, por akuzohesh ambi bazën e ligjit 124 a 126, në mëzi për fjallë, që është atakus për likuidim, ndërko që edhe aty, u kam thanë, po edhe vetë si njeri, kam qeni akuzohar ma herët ambi bazën e ligjit 323, 314, 326, që janë ligje cilat të dënoshme nga 15 dërim për jetë. Se cili që pretendon të dërgoj Fatmir Limani në Burg, më konkretisht edhe Zeneri, leta mendoj mirë se burgjet para prak i kam bajtur për të baje e drejtor, për të reguluar familjen e tijaj, për të ruajt këtë vend dhe të e falim generatave pasuese sa më të mire, sa më të pastra, shtu që presionet e këtila nuk zenë, të e kun vetën që tërknojnë ato vetë si njërës.